Mbeten në gjendje kritike 4 pacientë lënduar në zjarrin Okoçan që po trajtohen në spitalet jashtë vendit. Dje u kthyen 2 pacientë, ndërsa ministri i Shëndetësisë Arben Taravari bëri të ditur se 108 pacientë do të mbeten jashtë shtetit për trajtim mjekësor. Momentalisht në spitalet e Shkupit, pacientët të cilët e përjetuan tragjedinë e Koçanit shërohen 23 pacientë, prej cilëve 4 janë në qendrën klinike, 6 janë në spitalin e vjetër të qytetit dhe 9 janë në 8 shtatori. 4 pacientë janë në spitalet private. Pacientë të cilët shërohen jashtë shtetit janë 113, të cilët janë në gjendje relativisht stabile, 4 pacientë vazhdojnë të jenë në gjendje kritike. 5 pacientët të cilët do të kthehen sot, Taravari tregoi se në 24 orët e para do t'i presin sipas protokollit, do të shtrohen në klinika dhe pastaj këshilli i mjekëve do të vendosë nëse ata duhet të lirohen apo do të qëndrojnë në spital. Ministri Taravari paralajmëron edhe qendër rehabilitimi në vendin ton për pacientët të cilëve do t'u nevojitet trajtim më i gjatë. За сега планираме да ги прифатиме овие пациенти кои што ќе дојдат низ клиниките. Во меѓувреме ќе видиме, веќе имаме понуди, го кажав тоа вчера, од одредени држави, тие што се потешки пациенти и на кои им треба рехабилитација подолго време, евентуално да престојуваат подолг период, можеби тие што се најкомплицирани за рехабилитација, можеби и надвор од државата, меѓутоа и тука планираме да направиме во внатрешноста некој центар за пациентите на кои што ќе им треба подолга рехабилитација. Во моментот се уште немаме одредено центар, меѓутоа размислуваме за 2-3 можни опции. Ќе ве известиме штом донесеме одлука како кризен штаб. Pacientët që po kurohen në spitalet e vendit, Taravari tha se të gjithë janë në gjendje të qëndrueshme dhe të mirë.